Vazhdojmë tani fëmi me paraqitjen e numrave të plot në boshtin numerik. Ne kemi punuar me boshtin numerik, kryesisht me numrin 0 dhe me numrat pozitiv, pra kemi punuar me pjesën e djathtë, si të thuash, të numrit të boshtit numerik. Pra, si që tham, në qendër kemi numrin 0, në të djathtë me të kuqe kemi numrat pozitiv, të cilët shpjeguam që mund t'i shënoj me shenjën e plusit ose jo. Në të majtë të zeros janë numrat negativ, të cilët gjithmonë do të shënohen me shenjën e minusit. Por vini re fëmi, sa më djathtas të shkojmë në boshtin numerik, aq numra më të mëdhenj takojmë, pra numrat janë më të mëdhenj kur ne ndodhemi më djathtas. Bëjmë një shembull. Marrim numrin plus 3. Numri plus 3 është më djathtas se numri 0. Dhe ne dimë që 3-shi është më i madh se 0. 6-ta është më djathtas se 4-ra. Dhe ne dimë që 6-ta është më e madhe se 4-ra. Por, po t'i krahasojmë këto numra me numrat negativ. Minus 1-shi është më majta se 0. Minus 1-shi është më i vogël se 0. Minus 1-shi është gjithashtu më i vogël se të gjithë numrat që ka në të djathtë të ti. Minus 4-ra është më majta se minus 2-shi. Minus 4-ra është më e vogël se minus 2-shi fëmi. Pra, mbani mend, numrat që janë më majtas në bosht janë më të vegjël, kurse numrat që janë më djathtas janë numra më të mëdhenj. Përqendrohu një pak tani tek numri minus 1 dhe plus 1. Këta numra fëmi quhen numra të kundërt. Këta kanë të njëjtën distancë nga numri 0, por në anë të kundërta. Njëri është majtas, tjetëri është djathtas. Gjithashtu, minus 3-shi është numri kundërt me plus 3-shin. Minus 9-ta është numri kundërt me plus 9-ën. Vazhdojmë tej. Të krahasojmë numrat pozitiv, siç edhe filluam në boshtin e parë. Pra kujtoni, kur zhvendosemi djathtas numrat rriten, kur zhvendosemi majtas, numrat zvëglohen. Këtu kemi dhe të ilustruar me ngjyra, minus 3-shi dhe plus 3-shi janë numrat të kundërt. Fillojmë të krahasojmë numrat. Do të krahasojmë minus 2-shin dhe minus 5-ën. Shikoni fëmi, minus 2-shi është më djathtas se minus 5-a. Dhe ne themi, minus 2-shi është më i madh se minus 5-a. Do të krahasojmë tani 4-ën, pra plus 4-ën, me 6-ën, me plus 6-ën. Shikojmë që 4-a është më majta se 6-ta. Pra themi që 4-a është më e vogël se 6-ta. Krahasojmë tani numrin 5 me numrin minus 6. Minus, më falni mësuesen, 5-a është më djathtas se 6-ta. Dhe ne themi që 5-a është më e madhe se minus 6-ta. Shikojmë tani të bëjmë disa veprime në boshtin numerik. Fillojmë nga numri minus, më falim, sëse fillojmë nga numri 4, dhe numerojmë 6 njësi mbrapsht. Pra, fillojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6 njësi mbrapsht. Ku mbërritëm, fëmi? Mbërritëm të numri minus 2. Dhe ne themi, 4 minus 6 është e barabart me 2, me minus 2, më falni. Fillojmë tani nga numri minus 3 dhe numërojmë për para 7 njësi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arritëm, mbritëm tek numri 4. Themi, minus 3 plus 7 është e barabart me 4. Fillojmë tani nga numri 8 dhe numërojmë mbrapsht me 5 njësi. 1, 2, 3, 4, 5. Mbërritëm të numri 3. Pra themi, 8 minus 5 është e barabart me 3.